Shtetet e Bashkuara kanë vendosur të zbusin sanksionet ndaj Venezuelës pasi qeveria e vendit amerikano-jugor dhe opozita ran dakord që zgjedhjet presidenciale të vitit të ardhshëm të monitorohen nga vëzhgues ndërkombëtar. Lehtësim të sanksioneve do të ketë për sektorët venezuelian të naftës, gazit dhe arit. Por sanksionet të tjera që janë vendosur në lidhje me shtypjen e protestave dhe cënimin e demokracisë në vend do të vijojnë të jenë në fuqi. Washingtoni ndërkohë ka paralajmëruar se zbutja e sanksioneve mund të shfuqizohet nëse marrëveshja zgjedhore dështon. Të gjithë ata që duan të kandidojnë për president duhet u jepet kjo mundësi, u shpreh sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, i cili gjithashtu bëri thirrje për lirimin e të gjithë shtetasve amerikan dhe të burgosurve politik venezuelian që janë ndaluar në mënyrë të padrejtë. Dy ditë më parë, qeveria e presidentit Nicolas Maduro dhe përfaqësues të opozitës venezuelane nënshkruan një marrëveshje me 12 pika, ku premtohet se të gjithë pretendentëve për president do t'u jepë akses në mediat publike dhe private, si dhe garantohet se ata do të lëvizin të lirë dhe të sigurt në të gjithë territorin e vendit. Dy palët gjithashtu ranë dakord për të përditësuar listat e votuesve, si atyre që ndodhen brenda vendit, ashtu dhe atyre jashtë tij, për t'u dhënë mundësi miliona venezuelianëve që ndodhen në emigracion që të ushtrojnë të drejtën për të votuar.